sarake, të cilat ishin në shërbim të prodhimit, të mbajtjes, mirëmbajtjes dhe gjitha shërbimeve për të cilat kishte nevojë ushtria. Në këto uzina, disa ishin në rang kombinatesh, si që ishte kombinati i municioneve në Poliçan, e cila ishte uzina me madhe, exact kombinat, me një fuqi punëtore deri në vitin 1990, kishte, me sa mbaj mendon, 5700 punonjës. Dhe ishte në gjendje të prodhonte të gjitha llojet e municioneve për të cilat kishte nevojë ushtria. Ajo kishte nisur si një uzinë e thjeshtë në vitet 60, 1962, 1966-67 filloi të prodhoi pushkët me një patent marrë nga Kina. Në vitet 1973-74 filloi të prodhoi automatikun Kalashnikov. Dhe municionet për të gjitha, mortajat, pushkët, pistoletat që kishim ne në përdorim. Me kalimin e kohës erdhi duke u modernizuar. Mbas prishjes së marrëdhënieve me Kinën, ne nuk merrnim furnizim nga Kina dhe ishim detyruar të blinim qoftë lëndët e para, qoftë ndimse, bazën materiale dhe më tepër impiantet e prodhimit të fishekve, të cilët ishin të një cilësie shumë të lartë.